nga ku besohet se edhe është infektuar. Ndërsa rasti tjetër është një 84 vjeçare nga fshati Mengel, i cili në orët e vona të mbrëmjes së dieshme është transportuar drejt spitalit infektiv në Tiranë pasi vuante nga sëmundje shoqëruese dhe gjendja e saj paraqitet e rënduar. Me 2 raste të reja të konfirmuara në Elbasan, shkon në 797 numri të infektuarve me COVID-19 në vendin tonë. Për të njohur më shumë detaje për të gjithë situatën ditën e sotme, do shkojmë me gazetarin Angela Celibashi. Mirëmëngjes, Angela. Mirëmëngjes, Neida. Në fakt, siç e thatë edhe ju, janë 2 raste pozitive të konfirmuara në Elbasan, mbrëmjen e djeshme, çka e çon numrin e të prekurve në vendin tonë që nga fillimi i pandemisë në 797 persona. Duhet thënë në fakt se nga këta 67% e tyre janë të shëruar, ndërsa pjesa tjetër janë persona aktiv, që do të thotë se pavarësisht numrit të personave aktiv, pjesa më e madhe e tyre ndodhen në vetë izolim në banesat e tyre, duke u ndjekur ose nga mjeku i familjes ose në rastet më të mira nuk kanë shenja të COVID-19. Ndërsa në 2 spitale tashmë COVID-1 dhe COVID-2 në krye qytet janë 33 persona të cilët marrin shërbimin e nevojshëm mjekësor. Duhet thënë në fakt se ky numër i të shtruarve në të 2 spitalet në krye qytet, pra spitalet COVID, është duke rënë ndjeshëm. Ndërsa sa i përket edhe numrit të personave aktiv, Vatra e cila ka numrin më të lartë të personave aktiv është Kruja, e ndjekur më pas nga Tirana edhe më pas nga Kurbini. Duhet thënë në fakt se Tirana ka qenë ajo që fillimisht kishte numrin më të lartë të prekurve, por duket se Kruja për shkak edhe të infeksionit të hapur në fasoneri ka dalë kështu, ka rezultuar Vatra me personat me numrin më të lartë të prekurve aktiv. Ndërsa duhet të theksojmë gjithashtu se në kuadër të masave lehtësuese në vendin ton, 19 qytete të tjera do t'i shtohen listës së gjelbër, duke krijuar kështu edhe më shumë lehtësi jo vetëm në qarkullim, por edhe në vijimin dhe rikthimin e shumë aktiviteteve pikërisht në këto qytete. Angela, duke ditur se sot kemi edhe një fazë të re për hapje dhe lehtësim të masave, si pritet të vijojë gjithë kësaj jave, ndoshta edhe reagimi i qytetarëve? Në fakt ajo që është thënë her pas here nga Ministria e Shëndetësisë, por edhe nga Kryeministri, është se lehtësimi i masave do të shihet qartë në 3 javët në vijim, pra javën që kemi nisur dhe 2 javët pas kësaj. Duke u nisur nga dita e sotme, data 4 maj, do të ketë, siç e theksova, do të ketë një numër 19 qytete të reja të cilat do të shtohen listës së gjelbër, pra të qyteteve të gjelbra, ndërsa do të vijojë më vonë edhe me hapjen e disa bizneseve të tjera nga data 11 maj, e më pas akoma do t'jetë data 18 e cila do të bëjë dhe hapjen e bareve, restoranteve, apo edhe qendrave dyqaneve në qendra tregtare. Kjo në fakt niset, këto masa lehtësuese në fakt vinë edhe si pasojë e numrit të ulët të prekurve me Covid në vendin tonë. Kujtojmë që vetëm në 24 orët e fundit vetëm 6 persona kanë rezultuar pozitiv. Duhet kujtojmë gjithashtu se numri më i lartë të prekurve në vendin tonë ka qenë 34 persona, çka më pas ka pësuar edhe një ulje të ndjeshme të prekurve. Angela, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë ditën e sotme, ndërkohë ne do të vijojmë me të tjera zhvillime. Vendimi një të riu për t'i çuar bukën prindërve të tij jashtë fashës orarit të lejuar i ka kushtuar atij 72 orë qëndrim në qeli. Policia e Firit e kishte ndaluar për shkelje të liridaljes, edhe pse ai kishte në dorë 2 bukët që po i çonte prindërve të tij pensionist. Gjykata e ka lënë të lirë, ndërsa baba i tij ka deklaruar se mbajtja në polici e djalit ishte tepruar, duke deklaruar se të natën e arrestit i kishin kthyer 2 bukët si sende personale. Ky që po shihni në ekran të lidhur me pranga është Arbër Stefan, një 32 vjeçar i cili qëndroi 72 orë në qeli pasi u kap nga policia me 2 bukë që i kishte bler për t'ia çuar prindërve të tij. I riu me profesion stomatolog u kap në thyerje të fashës së orareve dhe sipas pretendimit të policisë ka kundërshtuar uniformat. Por drejtësinë në vend e ka vendosur këtë të diel gjykata e Fierit, e cila e ka lënë atë të lirë. Babai i Arbrit, Anesti Stefa, ka rrëfyer për mediat ngjarjen duke thënë se njoftimi nga policia i 2 prindërve që jetojnë vetëm dhe që kishin nevojë që djalit u bënte pazar është bërë shumë vonë. Djali është ndaluar, ka vajtur te furi bukës, ka marrë 2 bukë
për familjen, gjë që na ka bërë pazarin aty vazhdimisht, se ne jemi të dy të moshuar. Edhe aty është ndaluar nga patrulla e policisë, kur ka nxjerrë atë mjetin e stomatologu, policia është shprehur keq, me fjalë e ka ofenduar. Policia nuk ka harruar që natën e ndalimit u jap 2 pensionistëve 2 bukët, duke i renditur ato te sendet personale të 32 vjeçarit. Na dhanë dhe bukët, këto janë sendet e djalit, i merrni me vete. Kemi marrë 2 bukët e jemi kthyer në shtëpi. Nga 18 prilli deri në 2 maj në të gjithë vendin janë vendosur 4857 masa administrative për shkelje të masave të veçanta në periudhën e infeksionit të COVID-19. Falja i gjobave për ndalim qarkullimin nuk e ka ndaluar policinë për vendosjen e masave të reja administrative. Në bazë të aktit normativ të qeverisë janë dëshkuar afro 5.000 shtetas, ku përfshihen gjoba për kalimtarët, por dhe deri tek heqja e patentave. Deri në hyrjen në fuqi të ndryshimeve të kodit penal, policia ka vijuar masat në bazë të aktit normativ të qeverisë kundër përhapjes së koronavirusit. Nuk kanë qenë të pakta gjobat e vendosura në gjithë vendin. Ka rezultuar si që nga 18 prilli e deri në 2 maj janë vendosur 4857 masa administrative për shkelje të ndryshme. Në këtë periudhë në të gjithë vendin janë evidentuar 468 drejtues mjetesh që kanë shkelur urdhrin e ndalim qarkullimit, të cilët janë dëshkuar me heqje të lejes së drejtimit dhe bllokim mjeti. Gjithashtu janë vendosur 691 masa administrative ndaj drejtuesve të automjeteve që nuk kanë respektuar urdhrin për të qarkulluar me jo më shumë se 1 pasagjer në automjet. Sa kaq janë dëshkuar me masa administrative 10.000 lek, 3.618 shtetas, pasi janë konstatuar duke lëvizur në këmbë apo me bicikleta jashtë fashave të orareve të lejuara. Gjithashtu janë dëshkuar me masa administrative 20.000 lek dhe bllokim mjeti për 3 muaj, 5 shtetas pasi nuk kanë zbatuar urdhrin për kufizimin e lëvizjeve në parqe e lulishte. 6 qytetarë janë qobitur me masën 700.000 lek, pasi kanë shkelur rregullat e vet karantinimit të detyrueshëm. Po gjatë kësaj periudhe janë konstatuar 69 lokale të hapura dhe ndaj administratorëve është marrë masa e bllokimit. Policia e shtetit u bën me thirrje qytetarëve, të cilat ndodhen në zonën e gjelbër, të mos abuzojnë me lehtësimin e masave, por të zbatojnë me rigorozitet distancimin social, të mos qëndrojnë në parqe e lulishte e të mos grumbullohen në shëndetorët e qyteteve përkatëse. Në ditën ndërkombëtare të medias, organizatat ndërkombëtare në Shqipëri bëjnë thirrje për vetrregullim të këtij sektori, si një alternativë më mirë se çdo paketë tjetër e qeverisë. Ndërsa kreu i shtetit ngre alarmin se për shkak të presioneve në vend po ulet numri i gazetave, ndërsa opozita akuzon qeverinë se ka kufizuar informacionin për gazetarët. Dita botërore e lirisë së shtypit e gjen sot lirinë e medias në Shqipëri të përkeqësuar në krahasim me një vit më parë. Edhe pse qeveria kërkon që me paketën antishpifje të rregullojë median online, zyra e ASOB-s në Tiranë nënvizon faktin se vetë rregulimi i medias është një alternativë më e mirë krahasuar me rregullimin nga ana e qeverisë. Me anë të një shkrimi në Facebook, edhe presidenti i Republikës Ilir Meta shpreh shqetësimin se paketa antishpifje, tërmeti dhe pandemia COVID-19 e kanë goditur pushtetin e katërt. Ndarja preferenciale e reklameve publike, financimet jo transparente të bizneseve private, kufizimet dhe presionet e drejt për drejta apo të tërthorta, janë bërë shkak që të kemi më pak gazeta se një vit më parë. Për Shqipërinë, aspirantë për anëtarë në Bashkimin Evropian, regresi në raport me lirinë dhe pavarësinë e medias është i papranueshëm. Edhe kreu i PD-s Lulzim Basha nënvizon faktin se në këtë periudhë liria e medias është përkeqësuar për shkak të kufizimit të informacionit për gazetarët. Arrestimi i gazetarëve dhe aktivistëve dhe mbyllja e mediave kritike ndaj qeverisë janë vetëm disa nga problemet që kanë përkeqësuar lirinë e medias në Shqipëri, ku propaganda e qeverisë kërcënon çdo ditë lirinë e shprehjes dhe të vërtetën. Edhe se litë diplomatike të SBA-s kanë përshëndetur punën e gazetarëve shqiptar në këtë periudhë të vështirë për shkak të pandemisë. Rreth 13.000 punonjës të transportit udhëtarëve nuk kanë përfituar as nga paga e luftës dhe as nga paketa e dytë e ndihmës ekonomike. Përfaqësuesit e tyre paralajmërojnë protestat, teksa theksojnë se ministre Balluku nuk i është përgjigjur asnjë prej kërkesave të tyre.
Me pagat e luftës, punonjësit me rroga të ulta do të mund të siguronin ushqimet bazë në 2 muajt e pandemisë, por janë pikërisht ata që kanë të ardhurat më të ulta që rezultojnë të mos kenë përfituar. Qeveria e ka miratuar 2 skema ndihme, por rreth 13.000 punonjës të transportit të udhëtarëve deri më tani nuk kanë marrë asnjë të ardhur. Problemi është që paga e luftës refuzuar me preteksin që aktiviteti nuk përbën pjesë në listën e shërbimeve të mbyllura me urdhrin e Ministrisë së Shëndetësisë. Disa nga operatorëve është komunikuar ky mesazh. Disa të tjerëve i është refuzuar dhe disa janë akoma në pritje. Ne sigurimet i paguajmë dhe gjendja financiare është rënduar. Kreu i Shoqatës së Transportit të Udhëtarëve thotë se i ka dërguar një kërkesë Ministrisë së Infrastrukturës dhe Transportit, por ende nuk ka marrë asnjë zgjidhje. Kërkesa dërguar Ministrisë Infrastrukturës, Ministrisë Financave dhe DPSHT-s janë 6 pika në fakt dhe kryesorja është hartimi i pakete financiare dhe rikthimi në aktivitet, duke pasur masat mbrojtëse. Paralajmëron për masa ekstreme nëse nuk do të ketë zgjidhje. Nëse nuk merren masat e nevojshme, mendoj se 5.000 punëtorë do mbasin vendet e punës. Një tjetër kërkesë është edhe shtyrja e vlefshmërisë të taksave të autobusëve që operojnë në transportin publik. Masat e parandalimit së koronavirusit nuk sigurohen për personat e riadesuar. Ata denoncojnë se një avion në numri udhëtarëve është i lartë dhe pa asnjë distancë. Megjithatë, nga java e ardhshme do të ketë një numër më të lartë të udhëtarësh, ndërsa karantinimi detyrueshëm në hotele do të jetë i vlefshëm vetëm për zonat e gjelbërta, ndërsa për zonat e kuqe vetë karantinimi në banesë me familjarët e tyre. Këta janë shqiptarët e fundit të cilët do të kenë të detyrueshme ta kalojnë vetë karantinimin për 14 ditë në hotelet të zgjedhura nga qeveria shqiptare, ndërkohë që nga dita e nesërme me 4 maj të gjithë shqiptarët që vijnë nga zonat e kuqe që do riadhesohen në vendin tonë do të kenë mundësi që këtë periudhë izolimi ta kalojnë në banesat e tyre. Në momentin që do rezervojnë biletën në Air Albania, shqiptarët duhet të japin adresën e saktë të shtëpisë së tyre, por nëse në këto deklarime konstatohen mashtrime, do të ndërmerren masa penale ndaj tyre. Personat që të plotësojnë formularin dhe rezultojnë se banojnë në zonat e kuqe, atëherë kanë mundësinë që izolimin ta kalojnë pranë familjes së tyre. Por kushti që qeveria ka vendosur është që në karantinë prej 14 ditësh duhet të qëndrojë gjithë familja. Në rast të kundër duhet të shkojnë në hotel. Ndërsa për shqiptarët që jetojnë në zonat jeshile, izolimi në hotel me shpenzimet e tyre do të jetë i detyrueshëm. Mbi 2500 shqiptar janë riadhesuar deri këtë fundjavë, prej të cilëve me 3 maj 134 kanë shkelur në tokën shqiptare pasi kanë fluturuar nga Roma drejt Tiranës. Por mikrofonit televizionit Ora, udhëtarët tregojnë vështirësitë për prenotimin e biletës pasi disa rezervimeve të anuluara për shkak të pandemisë. Kam prerë 3-4 herë biletën dhe më është djegur, është rikthyer avioni. Shumë vështirë. Pse? S'po që shutot. Bëllë për zotin, vështirë bëllë e patëm. 100 kontrole. Janë të shumë nga të riadhesuarit që denoncojnë mosruajtjen e distancimit social në avion. Kishte shumë dyndje, shumë gjeshje dhe këtu distancë. Në kuptoni? Ngjitur fare. Rreth 2 muaj kanë qëndruar në karantinë në qytetet italiane, ndërkohë që shikojnë periudhën e karantinimit në hotele si procesin e fundit për të fituar lirinë. Sa do bëj? Do fitoj lirinë. 2 muaj kam në Firenze. Që të bëjmë ikë familje tonë, me po familjen. Po normal, si mali, bëjmë në garantinë 2 muaj gjyrës atje. Dhe iki vetëm ki familje, se kom ja i vit pa i pa. Riadhesimet do vijojnë me Gjermaninë, Turqinë, Francën, SBA-n dhe Italinë. Në Shqipëri do të krijohet një agjenci e posaçme për garantinimin e pagesave online. Përmes këtij procesi, bankave të nivelit të dytë u jepet mundësia të autorizojnë një individ për të pranuar pagesat ku nuk kanë deg. Po ashtu, kjo i hap rrugën edhe përfshirjes në tregjet ndërkombëtare. Bankat e nivelit të dytë do të afrojnë shërbime në ato territore që nuk kanë deg. Për këtë qëllim do të krijohet një institucion ndërmjetësimi ku do të angazhohen agentë të specializuar. Përmes tyre, institucionet financiare do të njohin pagesat dhe transaksionet e kryera. Kjo pikë është parashikuar në ligjin për shërbimin e pagesave të miratuara prej Parlamentit të njëjtën e shkuar, ndërsa në relacionin mbështetës tuese synohet që deri në vitin 2022, 70% e shqiptarëve të kenë një llogari bankare përmes së cilës të kryejnë pagesat online nga 40% që është aktualisht.
Një tjetër risi është lejimi i agjentëve të ndërmjetësojnë në pagesat ndërkombëtare. Për herë të parë është parashikuar dhe shitblerja e aksioneve, duke i hapur rrugë Shqipërisë në përfshirje në tregjet ndërkombëtare. Kjo duke garantuar dhe besueshmërinë e një pagese online. Do të jetë Banka e Shqipërisë që do të përcaktojë kapitalin fillestar të krijimit të një agjencie të tillë. Kjo do të garantojë që pagesa e autorizuar nga individi të jetë garantuar deri në marrjen e mallit ose të sigurimit të aksioneve. Në rast se porosia nuk do të realizohet, do të jetë agjencia që do të kthejë fondet. Duhet thënë se deri më tani Shqipëria është në listën e shteteve ku nuk lejohet shitblerja përmes pagesave online në njësër rastesh. Edhe pse në fillimet e pandemisë u duk se pati një politikë letësuese nga bankat për dhënien e kredis, ajo është përgjysmuar krahasuar me marsin e një viti më parë. Në një rritje të lehtë janë vënë depozitat me 0,1%. Fillimi i muajit mars, i cili përkoi me përhapjen e pandemisë COVID-19, paralizoi çdo aktivitet ekonomik, e pasqyruar kjo edhe në rënje të ndjeshme të kredisë së re. Sipas raportit më të fundit të Bankës së Shqipërisë, huaja e re e dhënë ishte 6,4 miliard lek, duke e shënuar kështu një përgjysmim të mesatares mujore të dhënë një vit më parë. Edhe kreditimi në euro gjatë kësaj periudhe është përgjysmuar krahasuar me mesataren mujore të 2019-s. Moneda e përbashkët ka arritur nivelin më të ulët mujor që nga viti 2015, ku gjatë muajit mars janë dhënë vetëm 32 milion euro kredi. Pas përhapjes së koronavirusit, Banka e Shqipërisë miratoi disa rregullore dhe nxori një udhëzim për qytetarët dhe bizneset që mundësonin riskiludimin e kësteve të kredisë me subjektet kredimarrëse për të gjithë ata që do kishin pamundësi page. Kjo solli një rritje të stokut të huas me 3,2% ose 18 miliard lek për gjatë muajit mars krahasuar me muajin shkurt. Stoku i kredis në fund të muajit mars arriti 597 miliard lek, shumë kjo e cila është marrë hua nga bizneset dhe individët, dhe rreth 49% e saj është në valutë. Rritja e stokut të kredis është ndikuar edhe nga forcimi i monedës së përbashkët europiane për gjatë muajit mars. Megjithatë, depozitat ndryshe nga kredit nuk u ndikuan nga pandemia e COVID-19. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, depozitat në lek ruajtën tendencën rritëse, edhe pse me një rritje të lehtë me 0,1% për gjatë muajit mars në raport me shkurtin. Nga të dhënat rezulton se individët dhe bizneset kanë rritur kursimet e tyre në lek, edhe pse me doza të moderuara. Arritja e nivelit të valutës europiane në 131 lek nga 122 deri në 123 që ishte në 2 muajt e parë të vitit, kanë sjellë një rritje të ndjeshme në mars të depozitave në euro. Totali i depozitave të raportuara ishte rreth 8,7 miliardë euro. Në kohën kur numri i të prekurve nga koronavirusi ka shënuar rënje të ndjeshme në kryeqytet, familjarët dhe fëmijët kërkojnë më shumë kohë për të dalë. Megjithatë, thirrja e tyre shkon për të ruajtur masat e parandalimit të infeksionit edhe pas kapërcimit të kësaj situate. Të moshuar, fëmijë e të rinj kishin mbushur rrugët dhe parqet kryesore të vendit këtë të diel. Shumë të moshuar zgjodhën kodrat e liçenit për të shijuar rrezet e diellit. Për ta, fasha e orarit është e pamjaftueshme, ndërsa mendojnë se tashmë duhet t'i kthehemi normalitetit. Avash. Duhen hapur, avash. Sa i përket orarit, është mjaftueshëm për të dalë për të marrë ajër? Mund të zgjerë të qik. Jemi të lumtur që dolme do dalim prap. Do dilni prap? Do dalim prap kur na ja bile shteti. Gradualisht, mire është që të hapet. Në kjo që të hapen rrugët dhe të hapen gjithçka, unë mendoj që të ketë disiplinë, të ketë rregull, të ketë ligje. Fillimisht, pas atyre masave që duheshin marrë, nuk është keq. Po që edhe mund të arrisi një çik për faktin sepse, domethënë, po bie vala. Çfarë bëhet sot që dolët? Sot bëm një shëtitje që na kënaqi sepse edhe dita është shumë e mirë. Morëm frym. A është i mjaftueshëm orari që keni në dispozicion për të dalë? Po, pak nga bëj 3 herë në javë. Ndërkaq shumë të moshuar i zuri jashtë fasha e orarit të ndalim qarkullimit. Lirdaljen e së dielës e shijuan edhe fëmijët. Ata thonë se orari është i pamjaftueshëm, ndaj edhe kërkojnë më shumë kohë dhe mundësi për të luajtur. Qa do bësh? Po bëj xhiro me bicikletë. Të mjafton orari? Po. Çfarë do bësh sot që do dalësh? Ja,
Do luaj, do shëtësi, do bëj gjëra aktivitetet të ndryshme. Unë do los, do bëj një gjëra të vogël. Je i lumtur që sot ke dalë? Po. Deri këtë të diel, në Shqipëri 531 persona kanë fituar betejën ndaj koronavirusit, ndërkohë 233 raste janë ende në trajtim. E djela kanë nxjerrë familjet e jashtë shtëpive për të shijuar pak orë liridalje. Në qytetet si Shëngjini dhe Vlora është shijuar dhe Bregdeti, ndërsa sheshet kanë mirëpritur të moshuarit dhe fëmijët, ndërsa e kundërta ndodh në qytetin e Krujës, ku vatra mbetet po e nxehtë. Kjo e diel shënon ditën e fundit të ndalim qarkullimit në Vlorë. Si çdo fundjavë, lungomare ishte nga zonat më të preferuara. Vendimin për përfshirja në zonat të gjelbërta e konsiderojnë të vonuar, ndërsa kërkojnë ruajtjen e kushteve të sigurisë. Mirë na duke, kujdesi ta kemi vetë. Të ruajmë veten. Nuk dim nga të mërojemi, prandaj masat e rekomanduara nga mjekësia janë domosdoshme që ne duhet t'i zbatojmë. Edhe pak më me pak frikë po dali. Duhet më kujdes. Por ndërsa Vlora futet në qytetet që prej ditësh nuk kanë raste të reja me Covid, Kruja është qyteti që po njeh vetëm rritje të numrit të infektuarve me 114 raste. Përhapja e menjëhershme e koronavirusit ka bërë që edhe lëvizjet të jenë të pakta. Edhe në Lezhë, dita me diell është shfrytzuar jo vetëm për të dalë, por edhe për të shijuar kohën. Edhe në qytetet të tjera është shfrytzuar fasha e orarit të lejuar për të dalë. Të shtunën e ardhshme pritet që të ketë një liberalizim të mëtejshëm, ndërsa pritet dhe vendimi përfundimtar për hapjen e lokaleve dhe të qarkullimit me automjete. Në një fundjavë të jashtëzakonshme, Voskopoja duhet të ishte e gjallëruar, por në këto 2 muaj të fundit, pak kush ka mundur të shijojë bukuritë e saj. Në kohën kur pandemia globale ka paralizuar shumë sektor, mes të cilëve dhe turizmin, operatorët turistik në Sarandë kanë gjetur një mënyrë për të thithur pushuesit vendas. Shumë kanë bërë të ditur zbritjen deri në 20% të çmimeve, si dhe restorante do të afrojnë menut e preferuara më së shumti nga turistët shqiptar. Këtë e ka pohuar për Ora News Erben Qipa, kreu operatorëve në Sarandë. Po bëjmë një thirrje dhe apel, jo qeverisë në këtë rast, por të gjithë shqiptarëve të Kosovës, qofteve komshive tanë Maqedonas. Të preferojnë Shqipërinë dhe padyshim fokusohemi te Saranda dhe Ksamilit, dhe ne kemi marrë një vendim që hotelet të japin një ofertë me 20% ulje të çmimeve. Qipa thotë se prenotimet janë anulluar dhe përsa kohë kufin të jenë të mbyllur, turizmi do të vazhdojë të jetë në kolaps. Nuk kemi një datë se kur do të hapen kufit, kemi disa detyrime të cilat lindin në rast se do të punojnë qoftë edhe me tregun vendas. Për hotelet që kanë investuar dhe 2020-ën e kishin vitin e parë të punës, situata është më e ndërlikuar. Aktualisht nuk ka asnjë rezervim, janë anulluar të gjitha rezervimet. Saranda është një nga qytetet që punësimin e ka të drejtuar nga industria e turizmit, mbyllja e kufive pritet të rrisë numrin e të papunëve. Kruja vion të mbaj vendin e parë përsa i përket rasteve aktive me COVID-19 në vendin tonë. Në përditësimin e situatës së 24 orëve të fundit, Ministria e Shëndetësisë bëri me dije se nga analizat janë zbuluar 6 raste pozitive, përkatësisht nga 197 testimet që janë kryer. Rastet e fundit i përkasin Krujës, Kurbinit dhe Tiranës. Ministria e Shëndetësisë i bën thirrje të gjithë qytetarëve që të vazhdojnë të respektojnë distancimin fizik si dhe higjienën e tyre personale. Kruja është në vendin e parë. Në këtë mënyrë dhe me rastet e reja të zbuluara në 24 orët e fundit, Kruja nga kjo e diel mban vendin e parë përsa i përket rasteve aktive me COVID-19. Ministria e Shëndetësisë bëri me dije se në 197 teste u zbuluan vetëm 6 raste me COVID-19, nga të cilat 4 në Krujë, 1 në Kurbinë e 1 në Tiranë. Në Institutin e Shëndetit Publik janë testuar 197 raste të dyshuara për COVID-19. Nga të cilat kanë rezultuar pozitiv vetëm 6 raste, që i përkasin Krujës dhe Kurbinit, si dhe vetëm një rast pozitiv në Tiranë.
Në këtë mënyrë, me rastet e fundit në rang vendi janë të konfirmuar me virusin 795 raste, kur 67% e tyre janë të shëruar. Ministria bëri apel dhe për nisjen nga nesër të zbatimit të zonës së gjelbër për disa qytete. Duke filluar nga nesër, në datën 4 maj, do të shtohen zonat e gjelbërta edhe në bashkitë ku ka risk të ulët transmetimit të infeksionet. Pjesa më e madhe e rasteve aktive me COVID-19 po ndiqen nga mjeku i familjes ose janë asimptomatik, ndërsa momentalisht në 2 spitalet COVID, në spitalin infektiv dhe spitalin Shefqet Ndroqi, janë të shtruar 33 pacient dhe vetëm 7 prej tyre janë në terapi intensive. Partia Demokratike akuzon qeverinë se po i mohon të sëmurëve kronik kujdesin shëndetësor, pasi spitalet e specializuara janë kthyer vetëm në shërbim të pandemisë. Ndërkohë nga ana tjetër, Lëvizja Socialiste për Integrim i kërkon Ramës që të publikojë shifrat e vërteta të prekur nga COVID-19 ose të letësoj masat. Në rast se kjo kurb, pra kjo qinga gjithmonë e sheshtë, cili që e efekti masave të ndërmara për 8 javë rresht, në llogarit kujt vajten masat, kujt i shërbyen ato, si qytetarët e pandemisë nuk i shërbyen. Ky është fakt. Përfundimisht, o kurbe shesht dhe masat duhet hiqen, ose të bëhen publik të vërtetat, që të justifikojnë 8 javët dramatike, tragjike, shumë të rënda, të cilët kanë krijuar premisat e 2 pandemive që do të shoqërojnë këtë vend. Pandemisë ekonomike e cila ka filluar të japi efektet e veta shkatrimtare, ku mira njerëz u mbasin votet e punës, dhe pandemisë mjekësore. Spitali i sanatoriumit Shefqet Ndroqi është shembulli më skandaloz se si qeveria ka ndërprer çdo shërbim të mirëfillt dhe specifik në këtë spital për pacientët që nuk kanë Covid. Ka vendosur të bllokojë një spital me 130 shtetër për 5 të smur nga virusi. E njëjta situatë është që SUT, që ofron shërbime shëndetësore në rang kombëtar. Përveç pacientëve që kanë nevojë etikët kurohen sanatorium, me mijat të smur kronik janë lënë gjithashtu në mëshirë të fatit. Mjeku specialista për familjes është urdhëruar të mos bëj asnjë vizitë kontrolli, por vetëm të lëshojë receta online. Kaq edhe për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirë takofshim.